Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Të gjitha falënderimet I takojnë Allahut të madhëruar, ai është I vetmi I denjë dhe meritor për të qenë I lavdëruar dhe I adhuruar. Përshëndetje dhe bekimet janë për të dërguar në Ti Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Familjen, shokët e tij dhe të gjitha ata të cilët me mirësi dhe sinqeritet pasojnë rrugën e tij deri në ditën e fundit të kësaj bote. Allahun e falenderojmë që na dhuroi mundësinë që edhe sonte të takohemi në këtë termin të rregullt. Të vazhdojmë me temën që e kemi fillu, shkëndijat që I ndezi Kur'ani. Kemi folë javën e kaluar çfarë ndryshime nxitje dhe I nicoi Kur'ani në jetën e njerëzve. Dhe kemi arritur në një moment në cilin o dash të flisnim për disa nga angazhimet konkrete që Kur'ani I ka shkaktuar. Realisht njerëzit kur e kanë lexuar fjalën e Allahut fuqiplot, kanë kuptuar se diçka konkretisht do të më bëj. Dhe ajo që realisht është më e rëndësishmja kur njeriu mëson diçka, është për një mend ajo pjesa kur e kupton se prej asaj që lexon ose prej asaj që dëgjon, që dikush diçka të tregon, çka do të qoftë, prej që asaj e kupton se çka duhesh konkretisht me ndërmarr. Dhe sikur se e dim, në jetën e përditshme, ato distancat edhe më të gjata të qofshin, fillojnë duke e qitë hapin e parë. Ndërsa edhe me qenë distancat shkurta, edhe me qenë punë të vogla, e kjo pothuajse çdo kujt edhe çdo ditë I ndodh, ato mbesin pa u kalu distancat, pa u kalu punët, pa u kry, pikërisht për të njëjtën arsye, për shkak se njeriu nuk e merr iniciativën me e qit hapin e parë. Thot, hajtë se ka kohë, një punë është e vogël, ndoshta nuk lyp shumë angazhim, mirë po për shkak se thot ka kohë, edhe nuk e merr edhe çat angazhim të vogël, edhe çat mund të pakt me e bë, ajo punë mbetet pa u kry, edhe pse ka qenë puna e vogël, ndërsa koha e mjaftueshme. Edhe e kundërta, njeriu çdo hap që e qet, pavarësisht se hapi mundet me qenë I vogël, megjithatë për çat hap e zvoglon distancën prej ku o nis edhe ku ja ka sy. Madje edhe punët e mira janë çështo, edhe punët e këqija janë çështo. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam për punët e mira ka thonë la tahqiranna min al-ma'ruf shay'a, asgjë prej punëve të mira mos nënvlerëso. Kur mos thuj se është kjo punë e vogël, s'ka lidhje e vogël, si është punë e mirë, shumë është me rëndësi. Si është punë e mirë, nuk ka më asnjë punë të vogël apo të madhe. Për arsye se nëse e bën punën e mirë ashtu si duhet, dhe Allahu I madhëruar e pranon atë prej teje, atëherë me automatizëm Allahu e merr përsipër me të shpërbly. E kur Allahu e merr përsipër me të shpërbly, ti thon masani mos u mërzit për sasinë edhe masën e atij shpërblimi. Për çfarë arsye? Për një arsye të thjeshtë se Allahu nuk shpërblen pak. Po përballë kësaj qëndron edhe ajo pjesa tjetër e veprimtarisë, edhe punë të këqija nuk do të më nënvlerësu. Për arsye se sikur se ka thonë dikush prej urtakëve të hershëm, thotë mos I nënvlerëso gabimet, për arsye se edhe bjeshkët e mëdhaja përbohen prej guralecave. Do thonë edhe bjeshkët e mëdhaja bëhen prej guralecave. Ka thonë shembull, sikur me qenë që ato gabimet e vogla, guraleca e pastaj një grumbull I madh I këtyre guralecave e bën një bjeshk të madhe e që realisht për njeriu pastaj paraqet pengesë shumë serioze. Kjo është në jetën e përditshme, kjo është në përgjithësi, në udhëzimet e përgjithshme këto. Por edhe kur e marrim edhe analizojmë relacionin që kena ne me Kur'anin, me fjalën e Allahut fuqiplot. E analizojmë qasjen që e kemi ndaj Kur'anit. Duhet që shtu me I këshyrë senet. Ton e dim se alfabeti kuranor I ka 28 shkronja, që me mësu nga një ndit, nga një shkronjë ndit me mësu, në mujnë më të shkurt të vitet, pra në mujnë shkurt, e krymë komplet alfabeti. 28 dit, 28 shkronja. Po tash mundu m'ja parashtru vetës pyetjet. Shumë kosh pej neve, që sa vjet e di se është mirë me mësu me lexu Kur'anin, e unë hala si ku mësu 28 shkronja.
ose dikush mundet me thonë hala ma ndryshe, me thonë që sa vjetë e kum bon jetë, po që hala si kom mësu. Për çfarë arsye? Për një arsye shumë të thjeshtë, se shkronjën e parë se kem mësu hala. Provo mësoj shkronjën e parë. Secili ai që s'din me lexu Kur'anin në origjinal. Kur e hap, i sheh ato shkronja i duken shumë të paqarta. Edhe mbasi i thot një mendje, kursun i mësoj këto. Më provo mëso shkronjën e parë, kime e pat dytën, me njerë kime një vetën se ke hec për para. Kur ti krysh 28 shkronja, i mëson edhe vokalet, i mëson edhe lidhjet, i mëson edhe e vrenë se s'ka nevojë 28 ditë për 28 shkronja, po ato i kryen për një kohë shumë më të shkurt, ama me përkushtim edhe me angazhim të vazhdueshëm. Besoj çdo njëri prej neve, po tham. S'po du me thonë prej juve, për mos me nda vete. Çdo njëri prej neve, kur falemi mas dikujt, që e kënon Kur'anin bukur, i lakmojnë, themi sa bukur për e kënon Kur'anin, të kisha ditë edhe unë që shtu me kënu si kur kë. Tash, dikush ndoshta thot, po, ama ajo është hoxhë. S'po flas për hoxhallar, që mos me shti krahasimin e atyne që s'janë hoxhallar me hoxhallar. Mirë po ka njerëz, elhamdulillah ka dhe në mesin tonë, njerëz që s'janë hoxhallar, mirë po Kur'anin e këndojnë bukur edhe rrjedhshëm. Edhe do të më marrë lakmi. Tash pyetja shtrohet, ç'e kam mësuar? E kam mësu qështu, për çdo ditë të mësu ka diçka. A është e mundun edhe për secilin prej neve me e baq ato? Jo që është e mundun, po është shumë e mundun. Edhe është e lehtë. Por çka na mungon neve? Ne na mungon e para iniciativa, çat hapin e parë me e qitë, edhe e dyta na mungon vazhdimësia. Se nga njëre e qëtë hapin e parë se entuziazmohet, e një ligjerat, ose e një këshill, ose një diçka një motivim, edhe të dhezët një shkëndije mbrënd shme thu, që ta shune kom e marrë edhe këtë punë e që i derin s'kajt. Mirë po, njeriu natyrshëm ftofet, edhe ngrohet, edhe ftofet. Edhe sahabët e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam kanë pas qësi probleme, si më konë si kur na. Po, problemet saj natyre kanë pas. E dini rastin, kur e ka taku pejgamberi sallallahu alajhi wasallam atë sahabijun në rrugë, e ka taku, e ka përshëndet, që i ki punë të vlla, thot, mos vetë, punë t'i kam ketë shumë. Pse? Thot, jëmë bo munafik. Pse? Thot, qysh? Qka ka ndodhë? Thot, po, pëvrej vetën, kur po jem të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, po na të regon diçka, po na sëqaron diçka, po na përshkruan xhennetin, xhehenemin, neve po na duket sikur me e pa me sy. Po kënaqna to e shiju atë kënaqësi edhe pse hala se kom pa xhennetin. Prej fjalëve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, atë shumë po ndikohna. Pastaj kur po shkojnë në shtëpi, gruaja, fëmia, telashet, harçi, bjerë harçin, që të përlogon, rregullot që to, kështu se ç'ke u prish, krejt ato që ai kom dëgju te pejgamberi sallallahu alajhi wasallam pi harroj. Thotë, po më duket vetja si dyftyrsh. Atje ndryshe, në shtëpi ndryshe. Abu Bekri thotë, jo, nëse ti e ke qëtë ankesë, thotë edhe unë e kam të njëjtën, thotë, hajde shkojmë të pejgamberi sallallahu alajhi wasallam edhe ankohemi, të shohim çka ky muhabet. Kur shkojnë edhe i tregojnë pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, ai u tregon se kjo te njeriu është e natyrshme, është e mundshme, është njerëzore me ndodhë kështu. Kur je në xhami, thuti me laçë u bona, si dilsh prej xhamie, thu mos vet, u bona diçka tjetër. Qështu është njeriu? E çka do të me bë tash? Tash do të me marrë qatë energjin, qatë pozitivitetin, që e kemi në xhami, që e kemi kur ndëgjojmë një ligjerat, kur ndëgjojmë një motivim, kur lexojmë diçka e cila na prek. Qatë pozitivitet me mujtë me akumulu, për me shti vetën në lëvizje. Është shumë me rëndësi të ndërun vllazën me lëviz. Në momentin që lëviz, atëra e lëvizja jote ka me prodhu pozitivitet vazhdueshëm, edhe s'ki mu lodhë ma. Nuk ki mu lodhë ma, se njeriu pejsaneve elementare që i kena mësu të fesë, a është që imani shtohet edhe paksohet, forcohet edhe dobësohet, a është apo jo? Edhe kemi thonë, qysh forcohet imani, tu bo punë të mira, qysh dobësohet, tu mos bo punë të mira, ose tu bo punë të liga. E tash, nëse do me e majt vetën nivel, po dash ka me vazhdu me punu. Sikur kjerën kur e dhez,
Vynë për asaj baterisë, vynë energji për me shti motorin lëvizje, po motori si të lëviz, masën e mush bateri. Qështu është jeta jo. E ndigjojmë një gjë e cila na motivon, imani fillon me prodhu një energji, qatë energji tash do të me shfrytzu për me hec, me i qitë hapin e të pare, dytë e tretë, e tani qëta hapa që i bojmë na, ka me vazhdu me na mush me energji të vazhdushme, për me hec në drejtimin e duhun. Po them, që kjo është një jetën e përditshme, po që kjo do të me qenë edhe relacioni jonë me Kur'anin famë madhë. Do thënë, e lexojmë Kur'anin, i lexojmë udhëzimet kuranore, ose e dëgjojmë shpjegimin e Kur'anit, duhet pra ta kuptojmë çka duhet me bë. Ndoshta më e vështira, s'paku për neve, për gjeneratat e para s'kon vështirë. Për pejgamberin sallallahu alajhi wasallam nuk ka qenë vështirë kur ka ardhur një urdhën prej qielli, ai më e bë të zbërthyeshëm edhe të praktikueshëm në rrafshin toksor. Fundja që kjo kom puna e tij. Shpallja kur i ka ardhur pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, a dini sa e vështirë ka. Në ditë shumë të ftohtë dimnit ai ka pikë ndjerës. Pse? Për arsye se u dashur me pranu një mesazh që për tjerë që janë konë prezent aty u konë i pa kapshëm, i pa regjistrushëm. Apo pejgamberi sallallahu alajhi wasallam i ka ardhur, sa që thuhet kur ka qenë ndeve, devja vetë sa surxu prej peshës, prej sikletit. Njëri prej sahabëve thotë kom pas një herë pejgamberin sallallahu alajhi wasallam e ka pështet kryt në pranë tem, thotë ka filluar me ardh shpallja, thotë vetë sa s'mu thy koma çat shumë i rëndu kryt. Ama e ka pranu, pastaj ja u ka përcjell tjerëve në një gjuhë të kuptueshme. Po përveç gjuhës të kuptueshme në kuptimin e të folunit, edhe çfarë ka zbërthy pejgamberi sallallahu alajhi wasallam Kur'anin në praktik. Edhe për atë arsye sahabët kanë pas lehtë, se e kanë pa Kur'anin të zbrit, i kanë përjetuar rrethanat në cilat kanë zbrit ajetet e caktuara, po njëkohësisht te pejgamberi sallallahu alajhi wasallam e kanë pa Kur'anin të aplikum, të praktikum, edhe se ka pas zonë ndonjëri prej tyre me thonë që kjo ajet e pas ka kuptimin që shto, po ku pe din ti, pëse po e shoh pejgamberin sallallahu alajhi wasallam të e shtim punë. Realisht, që kjo konë përparësia e sahabeve, po njëkohësisht që kjo mbetet edhe rregulli bazë në vënien në praktik të mësimeve kuranore. Nuk mundëm me e kuptu, as me e praktiku Kur'anin përveç se ashtu që ka praktiku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Do thënë se dojmë me thonë, qysh me e kuptu një ajet, automatikisht do të më ju kthy pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me thonë, a ka dhënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ndaj fal shpjegimi për këtë punë. Nëse e ka dhënë, jemi shumë rahat. Pse? Për arsye se ajo ka njeriu i cili mas miri e ka kuptu mesazhin kuranor edhe e ka zbërthy, e ka apliku atë. Pyetja shtrohet, a ka mësu pejgamberi sallallahu alajhi wasallam Kur'an? Nëse ju kujtohet herën e fundit e kemi përmend sahabiun Ebu Darda, a ishte Ebu Darda i cili e ka bërë shkollën e Kur'anit në Sham me 1600 nxënësa, apo ju kujtohet ajo? Edhe sa bukur e ka organizu. Vetë i ka pas 10 nxënësa, pastaj ata 10 nxënësat ka një grup, ka 10, një lloj piramide në krye të cilës ka qëndru kush vetë Ebu Dardaja si njohës i mirë i Kur'anit, edhe ata tu mësu, tu mundu me kuptu, tu mundu me lexu ç'është duhet e kështu me radhë, sa kanë hasë një problematik, një paqartësi, tu e pyet secilin mësuesin e vet derisa kanë mri, nëse është paraqit nevoja te Ebu Dardaj radiallahu anhu për me e kuptu një gjë. Ç'është funksionojnë senet. Pyetja ta shtrohet, a ka mësu pejgamberi sallallahu alajhi wasallam Kur'an? A është marrë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam me Kur'anin në kuptimin e mësimit? Besoj se di e kemi përmend të kalumën, po ju e keni dëgjuar sigurisht hadithin se përmendet shumë. Khairukum men ta'allama al-Qur'ana wa 'allama. Më i miri për juve është ai i cili mëson Kur'anin edhe u mëson tjerëve. Që hadith besoj e keni ni. A e keni ni, a ka dikush se ka ni? S'ka kërkush që se ka ni për arsye se ai që se ka ni deri sot sapo e dëgjoj. Khairukum men ta'allama al-Qur'ana wa 'allama. Më i miri për juve është ai i cili e mëson Kur'anin për vete, edhe u mëson atë të tjerëve. Tash për që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka mësuar Kur'anin tjerëve, njerëzimit në përgjithësi, këtë jemi dëshmitar. Pa kur farë më dyshje dëshmojmë. A ka mësuar për vete pejgamberi sallallahu alajhi wasallam Kur'anin? Apo është mjaftuar me faktin se ati i ka zbrit?
realisht i ka zbrit edhe plus Allahu e ka marrë përsipër mi angulit në mendje, në zemër, në kokë, në bamendje, në kujtesë. Po është e saktë. Allahu e ka marrë përsipër, e dini rastin kur i kanë ardhur ajete pejgamberi sa tu gut me përsërit, mos me harroj, ka thonë mos u gut, se na që po ta lshojmë, po ta zbresim, na ta mundsojmë edhe me majt men. Po përveç kësaj ka mësu Kur'an pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Menoni veç pak, a ka mësu as ka mësu? Përgjigjja është po, ka mësu. Me kanë e ka pas mësues, Xhibrili alayhi salatu wassalam. Edhe kjo ka ndodhur në të gjitha vitet e shpalljes. Çdo Ramazan, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam e ka pas takimin me Xhibrilin, në të cilin kanë bë përsëritje. Na po i themi përsëritje, po në transmetim ka ardhur një shprehje tjetër, domethënëse yetedarasun el-Kur'an, yetedarasun thot e mësonin ndërmjet vete me reciprocitet. Me reciprocitet do më thonë të përsërit bashk, të e mësu njëri tjetrin, të e përmirësu njëri tjetrin, do më thonë që shto në mënyrë të vazhdueshme, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka mësu se folja e mësimit përdoret në transmetim, bashkë me Xhibrilin, Kur'anin famall. Tash nëse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka vepruar çështo. A ka në fytyrë tokës dietar ose hoxh, ose student, ose talebe, ose hafiz, ose çka dush thuj që s'ka nevojë me përsërit edhe me mësu, sigurisht që s'ka. Krejt kanë nevojë. Po tash pyetja tjetër shtohet, e çka është puna jonë neve të tjerëve? Na, që si jena as dietar, as hoxhallar, as hafiza, as talebe, as kurrë. Na, a kena nevojë me mësu, a do të me metë që shtot të njetën, kush çka të bën gajret edhe rahmet me na mësu, edhe me bo me racit dikush imam, ajo për neve me kon sprov e madhe. Që me thonë kur njetë s'kum përjetu që asin ngusht lako. A është mirë kjo apo keq? Unë menoj që është keq. Me ardhë hesapi, cili do për neve, me ardhë hesapi me u detyru me ju dalë 20-30 burrave imam. Namaz të akshamit ose të jacisës sabat, edhe me dalë ty 20 par njerës deri ta krysh namazin, kjo nuk është tregu si mirë, se nuk jenë njerëz të përkushtimit edhe të frikës ndaj Allahut ato, po janë njerëz të ngushllakut që s'po di me kënu. A është çështo apo jo? Apo të kthej shembullin halama konkret. Vitin e kaluar në Ramazani kena falë teravit të shtëpia. A është çështo se s'kena mujt me u falë në xhami? A kemi thonë se cili prej neve, bre, që shtisha ma shumë me kënu Kur'an, tash kur t'i dal imam gruse, fëmijëve, familjes, bile me përjetu namazin pak ma gjatë, se ko kena pas balë. As punë, as shkollë, as mësim, as me dalë, as me shku, as me ardhë mësafir. Do më thonë, koha për ibadet e mjaftueshme, por çka gatishmëria jo. Pse? Për arsye se nuk kemi mësu me kohë. Nuk kemi mësu ma herët, se me kohë është gjithë, kur që tash të musht menja, sa do që je do këtë vetja që jenë mosh, gjithë është koha. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, pejgamber të kanë që gratë më të lartë nuk ka për njeriun, edhe ka mësu në vazhdimsi. Sahabet kanë mësu të pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, pastaj që ata më të mirë që në konë në njohjen e Kur'anit, se cili prej tyne u konë jo mësus, se fjala mësus po ndo këtë pak, po se cili prej tyne u konë shkollë në vete e Kur'anit. Bile me kalimin e kohës, jenë, sikur se e dini, mas vdekjes pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, sahabët janë shpërndarë në për tokë, në për dunja. Edhe se cili prej tyne e ka themelu shkollën e vetë, të Kur'anit, shkollën e vetë. E shkolla është e njëjta, po kjo u konë i jetësimi i asaj shkolle. Për shembull, o konë Abdullah ibn Abbasi, s'po thëmë e ka pas shkollën në Mekë, po Abdullah ibn Abbasi ka qenë shkolla e Kur'anit në Mekë. Ajo konë referenca. Ubej ibn Kabi, o konë shkolla e Kur'anit në Medine. Abdullah ibn Mesudi, o konë shkolla e Kur'anit në Kufe. Pse i përmenda pikrisht këta tre? Pse se përmenda Ebu Bekrin e Omerin? Për shkak se ata nuk kanë pas kohë me u marrë me shkollë, se janë marrë me punë të shtetit. E këta janë marrë me, sikur se e dini, sahabët, krejtin kanë nxënësat pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, po pastaj në formimin e tyne edhe intelektual, mes tjerash,
kam pas specializime, edhe këto ja ka konfirmua edhe vetë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Ka thonë mas mire e lexon Kur'anin filani, mas mire e njeh halalin edhe haramin filani, mas mire të njeh të drejtën e trashëgimisë filani e kështu me radhë, do më thonë ka pas specializimin me sahabeve. Qëta tre jenë konë imamt e Kur'anit, edhe shkollat e Kur'anit, ka pas edhe tjerë. Po për tyne pastaj kanë mësu edhe sahabet, edhe tabiint e tjerë në përgjithësi. Njoni prej nxënësave më të shpikatën të Ibn Abbasit radiallahu anhu ka qenë një tabiin i quajtur Mujahid ibn Jabr. Ky ka dy deklarata interesante. Thot Kur'anin prej fillimit deri në fund e kom shtjellu, e kom shkoklu para Ibn Abbasit 30 herë. Në një deklarat tjetër, thot Kur'anin e kom shkoklu para Ibn Abbasit 3 herë, thot në secilën herë e kom pyet aja çka e ka kuptimin, më ka tregu. Pastaj i kom thonë, e mirë, çështu që e pas ka kuptimin, a din me më tregun çfarë rrethana ka zbrit? Esbabun nuzul që i thonë shkaqet e zbritjes Kur'anit. E në çfarë kohë ka zbrita, e dini njohësit e Kur'anit në rrugëllazën kanë hyrë deri në ato detaje saqë e kanë ditë ajetet caktume a kanë zbrit natën a ditën, a kanë zbrit në dimën apo në verë, a kanë zbrit duke qenë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në Mekë apo në Medinë, a kanë zbrit duke qenë ai në udhtim apo duke nejtë në vend, e kështu me radhë. Tash Ibn Abbasi u kon një prej njohësve të këtillë, e ky në këto dy deklarata, një herë 3 herë, një herë 30 herë, dietarë thonë të dyja janë të sakta, e ç'është është e mundur. Pa i thot 3 herë e ka kalu kështu Kur'anin të detajizum, që s'kalon detaj pa e përsërit, pa e trajtu e kështu me radhë, ndërsa 30 herë prap e ka kalu mirë për një mënyrë sipërfaqësore, ma sipërfaqësore se këto 3 herat, po gjithnjë duke insistu me marrë sa ma shumë prej Ibn Abbasit, edhe një kohësisht me mësu sa ma shumë prej Kur'anit famave dhe porosive të tina. Pse ka ndodhë që kja? Për shka ka ndodhë që kja? Ka ndodhë për shkak se Kur'ani ja u ka dhezë atë shkëndijen për cilën po flasim. Kur'ani ka ndezë shkëndija që i ndezi Kur'ani. E të ishta njerës, Kur'ani i ka dhezë ato shkëndijat për me mësu mas pari, a më mësimi prap nuk është synim përfundimtar, nuk është objektiv final. Mësimi është çka? Është mjet për me mri të diçka tjetër. Ajo të çka do të me mri, na e qartëson El-Hasan El-Basriu, rahimahullah, prej tabiinve gjithashtu, bile ma i njoftuni, ose ndërmat njoftuni të tabiinve. Hasan El-Basriu thot, e jep një deklarat interesante, thot, inna men kane qablekum ra'a ayatil Kur'ani rasailu min rabbihim, thot, ata që ishin para juve, tash kujna për flet Hasan El-Basriu? Hasan El-Basriu kër e ka thonë këtë fjalë, nuk e ka ditë, që ka pas idenë që na në vitin 2021, ose në vitin 1442 të hijretit, këna mja bo këtë laf edhe këtë muhabet këtu në Mitrovicë. Që ka ditë Hasan El-Basriu. Hasan El-Basriu ka folë që atyne njerëzve që i ka pas para vetit, bashkohanikëve të vetë, po ju thot, ata që i konë para juve, ajetet e Kur'anit i kanë trajtu edhe i kanë konsideru si qka, si mesazhe prej Zotit tyne, porosi prej Zotit tyne, cilit do prej neve, po dal pak pej fjales Hasan El-Basriu, cilit do prej neve, me i bo telefonin namaz, qka bojmë, sa një i parë si tjepëm selam për namazet, e shtim dorën gjep me këqyrë kush në thiri ose kush në shkrujti, ashtë qështu apo jo? Shumicën absolute të rasteve, përveç nëse haram, ama me vetë dhije që to e bojmë. Pse? Nëse del aty që dikush të ka shkru, të ka qu SMS, ki qef me këshyrë kush është taj edhe qka ka thonë. Kurreshtja s'tlen me elon ato edhe me shpërfil. A është qështu apo jo? Përveç nëse e din që diku i ki barë se të ka qu mesazh, ki qef. Ose nëse ndonjë burr i fort me muste që u vonu të shpia, e din që gruja i qanë mesazh me porosit i qka dhe a i s'ka qef me e qelë. Po s'ka si burra, elhamdulillah këtë jenë burrat mirë që mesazhet e grave i qelin me knatësi. Do të thonë, ka qef
pse më ka thënë dikush, e një ose nuk e një, nuk ka rëndësi, Kurreshtja nuk të lën. E tash po kthehemi prapë te Hasan el-Basriu. Thot ata që ishin para jush, mesazhet e Kuranit, ajetet e Kuranit i konsiderojnë se janë mesazhe prej Zotit tyne. Fekanu yatadabbarunaha bil-lejl wa yunfidhunaha bin-nahar. E tash i merrnin atë mesazhe, i lexonin edhe i manin men mirë. Tani natën, thot, mendonin rreth tyne. Qysh mendonin rreth tyne? Ose tu i këndu jashtë namazit, ose tu i këndu në namaz, e tu i përsërit. E tu mundu me gjetë atë më të thellën, edhe më konkreten prej kuptimeve, çka ka dosh Zoti më thonë me çeto fjalë, edhe me çta janë. Do thonë tu mundu në maksimum për me i kuptu për çka, po i në fidhunaha bin-nahar, për me i shtim punë edhe me apliku ditën. Pra shkëndia e Kurreshtjes që te njeriu është origjinale, është e natyrshme, është njerëzore. Ki qef me ditë çka po bëhet, me i pa dy njerëz atje tu bë mohabet, vetë ju ardhi dikush me drejt, a kishe pas qef me ditë çka po flasin çata njerëz? Po bre, për çata ka ardhur prej etikës islame, thot nëse janë 3 persona në një vend, ama veç 3. Thot mos të veçohen 2 me pashpërim, me thon prit se du mi kallëzu këti në vesh, diçka thot se ai treti ndihet keq, se i shkon mendja mos po flasin për mua, se për ndryshe pse e kishin mshef. Ama në përgjithësi Kurreshtja është njerëzore, edhe kjo Kurreshtje Kurani komunikon me te. Çon mesazhe për me shti njeriu me mësu. E pastaj mësimi e ndez atë shkëndijën tjetër, që është shkëndia e aplikimit. Njërin kur e kam pyet, i kanë thonë, po i lexojmë Kuranin, i lexojmë hadithet, e po mundohem me mësu për fe, a bën ti me na tregu neve bazat kryesore të fesë, cilat janë? Ai ka thonë, shumë thjeshta janë bazat e fesë, veç 2 janë. Thot çysh bre veç 2, thot veç 2. Çto 2-ja me i bë shtylla, ngret mbi to çka dush se ka me çndru edhe ka me qenë funksionale. Hajde helikopter kallzona, cilat janë ato 2. Thot e para, me e pranu se na kemi nevojë për Allahun fuqiplot. Kur themi kemi nevojë, a nevojë nuk është opsionale. Merr ose le, jo, kemi nevojë, do të thonë zban pa te, zban pa Allah. Nuk mundemi pa Allah. E pranojmë pra se nuk mundemi pa Allah në fuqiplot. Edhe shtylla e dytë, ose baza e dytë, është thot me kuptu se modelin e duhon për me e jetësu pastaj kretë ato që Allah në mësën, e kemi të pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam. Thot shtojnë 2 shtylla kryesore, nëse i qesim mirë edhe qysh duhet, pastaj jetën tonë kemi me e rregullu qysh duhet. Ju thot kjo pastaj, qyre thot ju s'po pyetni, po apo tani më ju kallëzohet diçka? Çto 2 shtylla pastaj i kanë 4 degëzime. Çto 2 shtylla i kanë 4 degëzime konkrete. Thot ato 4 degëzime janë, e para, ato çka e merr përsipër me gojë tonë, premton. Ose dikush ta a pe kryen çit punë, ti thu po, edhe kjo njëjtë është. Ose i jep besën, ose nënshkruani kontratë, ose çka do të qoftë. Ato thot me përmbush. Pas kësaj, thot me i respektu rregullat edhe dispozitat. Allahu ka qitë kufi, që ata kufi mi respektua dhe mos mi shkel. E treta, me koni kënaqur me çka të ka dhënë Allahu, edhe e katërta, me bo sabër për atë çka të ka marrë Allahu. Që ato çka e ke marrë përsipër me e kry, ato çka të është caktu si detyrë me e respektu, me koni kënaqur me çka të ka dhënë, me koni durueshëm për çka të ka marrë. Çdo ndegëzimet e asaj, edhe një men njeri nëse arrin me organizu jetën e vetë si mas shtyne mësimeve, s'ka dyshim se jeta ka me pas shumë kuptim. Po e parafroj duke thonë se krejt kjo që ka po flasëm është e mrekullueshme, edhe fjalët e teoritë po thuj se gjithmonë janë të mrekullueshme, po kur vjen puna masanit të praktika njerëzit që aty marrin thu. Unë po them prap, krejt kjo që ka po themi është e mrekullueshme,
edhe do të bëhet e mundshme me e apliku edhe me e përkthym praktik nëse Allahu na ndihmon. E Allahu don me na ndihmu, por na do të me kërku ndihmën e tij, edhe Allahu do të me pa, do të thonë na do të me dëshmu se e meritojmë ndihmën e Allahut fuqiplot. Njëri prej dietarëve të hershëm ka thonë, sikur Allahu të mos ja u lehtësonte njerëzve, kërkush nuk do të ishte në gjendje as me i citu fjalët e Allahut, as të bukura janë ato, mirë po, do më thonë nuk do të ishte në gjendje me i citu fjalët e Allahut për shkak se Allahu nuk ja ka mundësu. Ndërsa një tjetër ka thonë, ai i cili e njeh Allahun i mjafton. Ai i cili e njeh Allahun i mjafton. Tash na krejt përpjekjen e kemi pikërisht për këtë, për me e njoftë Allahun e madhëruar sa më mirë. Do të vazhdojmë inshallah në takimin e radhës me këto shkëndija me lejen e Allahut, duke u munduar që me nxjerr më të mirën, më të qartën, më të kuptueshmën, edhe më konkreten, jo për diçka tjetër, po thjesht vetëm për me e bë na vetë fjalën e Allahut fuqiplot të lehtë dhe të mundshme për me aplikuar në jetën tonë. Allah ju shpërblet shumë për vëmendjen. Inshallah Allah na jap mërë dhe mundësi me u taku në takimin e radhës. Subhanak Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.